Me apo pa pjesëmarrjen e opozitës, zgjedhjet do të zhvillohen. Kryeministri Edi Rama ka përforcuar deklaratat e mëparshme pas qëndrimit të opozitës se nuk do të lejoj zgjedhje me Ramën kryeministër. Në komunikimin javor në rrjetin social Facebook, Rama i bëri ftesë opozitës për dialog, por deklaroi se në asnjë rrethan nuk do të ketë qeveri teknike dhe as shtyrje të datës së zgjedhjeve. Partia Demokratike ka deklaruar më një herë se nuk do të hyjë në zgjedhjet e 7 majit në qytetin që ajo qeverisi me një bilanc katastrofik për 21 vjet në radhë. Uroj të rimendohen dhe të mos i lënë demokratët e thjesht pa alternativën e tyre, sepse zgjedhjet janë e drejta themelore e popullit, e njerëzve të zakonshëm pa dallim, jo një tek e partive politike. Sidoqoftë, kriza e thellë e Partisë Demokratike as nuk është dhe as nuk do të bëhet kriza e vendit. Kryeministri i kërkoi opozitës që të rishikojë vendimin për mos pjesëmarrje në zgjedhjet për kreun e Bashkisë Kavaj dhe të mendojë për të gjithë ata që e kanë votuar. Me apo pa Partinë Demokratike, populli duhet të zgjidhë lirë në ditën e suverenitetit të tij të pakundërshtueshëm. Qoftë në zgjedhjet për kryetarin apo kryetaren e Bashkisë Kavajës, qoftë në zgjedhjet për parlamentin e ri dhe qeverinë e Shqipërisë për 4 vitet e ardhshme. Thirrja ime përsëri për Partinë Demokratike është bujrum, të dialogojmë dhe të votojmë së bashku çdo ndryshim që sipas tyre e forcon ligjin e zgjedhjeve. Të dialogojmë për gjithçka mund të dialogojmë, por qëndrimi im është dhe do të mbetet i pandryshuar, lidhur me çfarë nuk kemi në dorë. Prandaj Partia Demokratike duhet ta harrojë qeverinë teknike dhe shtyrjen e datës zgjedhjeve. Zgjedhjet takojnë popullit, jo partive. Qeveria zgjedh nga populli, jo nga çadrat e partive. Pak ditë më parë, presidenti dekretoi datën 7 maj për zhvillimin e zgjedhjeve për kreun e Bashkisë Kavaj. Opozita nëpërmjet kryetarit të grupit parlamentar Edi Paloka u shpreh vendosur për të mos marrë pjesë. Populli i Kavajës do të nënshtrohet votimeve pas heqjes së mandatit për kryebashkiakun Elvis Roshi në zbatim të ligjit të dekriminalizimit.